Në njësinë administrative Lukove, cila përbëhet nga 9 fshatra pas përfundimit të sezonit turistik, çdo vit më shumë banorët e zonave rurale po i drejtojnë sektorit të bujqësisë për të fituar të ardhurat ekonomike për familjet e tyre. Sipas administratorit të kësaj njësie Andrea Boci, janë të shumtë ata që po përfitojnë edhe mbështetje nga Ministria e Bujqësisë nëpërmjet subvencioneve. Mbas sezonit turistik, banorët e zonës piesa më të madhe të tyre i vestohen në bujqësi dhe në blegtori. Është piesa më dërmuese që merret me bujqësinë dhe blegtorinë. Vim re kohët e fundit, vitet e fundit që njerëzit janë kthyer përsëri tek bujqësia, më shumë tek piesa e ullirit dhe agrumeve, të cilën po shikojmë në çdo fshat që ka interes të madh, po interesi është që po mbjellin vazhdimisht fidan të rinj të agrume, limona, mandarina, portokall. Nuk ka pas në një investim të madh, se njerëzit nuk kanë bërë parcela të mëdha, dhe me thënë që të bashkëpunojnë ose të përfitojnë nga shteti, kanë bërë parcela të vogla, por gjithsesi kjo është një pjesë, një iniciativë shumë pozitive për zonën, që krahas sezonit turistik, siç dihet, bregdeti, kemi dhe pjesën e bujqësisë dhe të blegtorisë, që është në zhvillim dhe me interes. Shikojmë që dita ditës fermerët po nxjerrin nipte dhe po përfitojnë të gjitha përfitimet çfarë nga shteti dhe Ministria e Bujqësisë në lidhje me bujqësinë. Ulliri është ulliri i bregdetit, njihet si kalinjoti, është ulliri më i mirë si për vaj dhe për kokër. Kështu që dhe interesi njerëzve ka qenë i madh për faktin se tregu është rritur dhe ka kërkesë. Kështu që dhe njerëzit dhe fabrikat ato shkojnë bashkarisht të dy, dhe mbjellja ullinjve dhe interesi banorëve shkojnë bashkarisht të dyja. Shtimi i sipërfaqeve me ullinj në këto zona rurale ka sjellë si pasojë edhe hapjen e fabrikave për përpunimin e tyre, ndërsa interesi më i madh është shfaqur edhe për zhvillimin e frutkulturave të ndryshme.